Nuk është një situatë e zakonshme. Unë e mirëkuptoj të rësisht të deklaratën e guvernatorit. Ne kemi folur dhe më përpara, janë dy procese që qytetarët e din, është euroizimi, pra që ekonomia e vendit tonë të bëhet sa më shumë me pranim e monedhës së përbashkët evropiane, është de-euroizimi. Unë po them një rast shumë të thjeshtë. Para një jave isha në Varshavë. Varshava është antare që nga 2000, pra që nga 25 vite, nga çere e shekulli e Bashkimit Evropian. Kanë fjalën për Polonin. Dhe polakët kanë monedhën e tyre. Kanë zlotin. Dhe në orën 11 që na la avioni, fluturimi, ne donin të arrin diçka dhe kishin vetëm euro, nuk kishin marrë zlotin. Nuk të shërbente asnjë dyqan, asnjë restorant në qendër të Varshavës në euro. Rezikonim të ngelnim pa dark, në rast se nuk do të gjenim një change të thyenim euro të bënim në zloti. Qa do të thotë kjo? Nuk e se nuk e duan euro në vëndet e tjera, Polonia. Nuk e se nuk e duan valutën edhe dolarin. Por mbrojnë ekonominë e tyre dhe ne duhet ta mbrojmë ekonominë tonë. Në këtë kuptimun e mirë presë të deklaratët guvernatorit, ne duhet të bëjmë që të përdoret gjithnjë e më shumë moneda jonë kontare, e legu, sepse e tha sërish edhe guvernatorit dhe i e di më mirë se gjithë një e tjerë, sepse ka një mekanizëm që qytetarët e kuptojnë pak, por që quhet bilanci i pagesave. Dhe banka jonë qendrore, edhe kur nuk ka fatura, kur nuk ka dokumente që të vërtetojnë një shpenzim, një hyrje apo një dalje të parave nga vendi jonë, nga Shqipëria, i sinjalizon ky bilanc ndez një llambush të kuqe dhe e kupton që kanë hyrë le të themi 100 milionë euro apo kanë dalë 50 milionë euro. Prandaj Arbër është momenti i dur që neve ta kufizojmë përdorimin e euro, sepse me këtë euro që nuk e kontrollojmë dot, pra me 40% më shumë për këtë vit të ardhur, vizitor, ta të gjithë shumica 98% euro sjellim. Atëherë çfarë do të bëhet me ekuilibrat e brishtë të ekonomisë sonë? Në këtë kuptim e përshëndes të deklaratën.